Me që rast i diskutuam edhe njëherë kërkesat dhe aktivitetet. Ju bëjmë ftesë të gjithë qytetarëve edhe njëherë të na bashkangjiten në protestën e 18 prillit për shkak se po bëjmë fjalë për jetën e tyre. Ndoshta dikujt mund t'i duket paksa e largët se çfarë kuptimi ka gjykata kushtetuese, mirë të keni parasysh që vendimet e gjykatës kushtetuese po na prekin të gjithë neve në jetën tonë. Po ta krahasoni me çdo shtet të regionit, po ta krahasoni me çdo shtet evropian, ti thuni dikujt në Maqedoni, në Shqipëri, po edhe në Zvicër se po paguajnë fatura trymës deri në 200 euro, gjadimit është gati se e pa besueshme se si mund të ndodhë në një shtetë si Kosova, ku të hyrat mesatare janë ashtu të të ketë ka shumë dhe thonë qmim të rrimës. Prandaj, kjo është një mesazh që duhet i dërgojmë të gjithë atyre që mendojnë se mund të vazhdojnë me kapin e shtetit, me një numër sa më të madh të ju tregojmë se kështu më nuk vazhdohet dhe se ne nuk do të ndalemi me këto kërkesa për derisa të arrim suksese dhe fitore. Herën e fundit, qytetarët ja arritën shkarkimin e Jablanovicit. Në protestën e ardhshme, do të protestohet me dinitet, njërë pasore, do të jetë masovike, edhe vërtet që është tepru nga shkolla e kapjes shtetit, nga keshpërdorimi dhe abuzimi me qytetarin, çmimi i rrymës, që shumë i shtrejt. Pastaj me temat që i kem qek, që kanë ndikim direkt të jetë e qytetarit. Edhe unë, edhe kolegët, edhe aleanca, edhe gjithë qytetarët, do të jemi në shesh, pra ashtu si është lajmëruar marshuta, i ftoj qytetarët e Kosovës, që të protestojnë, protesta është e jona, e njerëzve të Kosovës, edhe është për të mirën tonë. Dita është tunë dhe është ditë e bashkimit të zërave të gjithë atyre njerëzve të paknoshër, që kanë motive të ndryshme dhe duhet të avrojmë të bashkohemi që këtë zë të ngrisim në Prishtinë, ditën e shtunë, duke ftuar që gjithë marrin pjesë në një protestë dinituese, paqësore dhe të mos bëjnë provokim dhe në propagandë që element të koalicionit qeverisë po është këndajnë për të friguar qytetarët e Kosovës. Ne do dalim një protestë ashtu siç na ka hije, të qetë, paqësore, dhe që ka atë për qëllim kërkesat që tani më janë publike, po përveç atyre kërkesave, kërkesë është ajo që është slogani i protestës, kundër kapjes së shtetit. Dhe ka në shumë fusha, në çdo pjesë gjatë të jetës sonë që shteti është kapur dhe ka qindra motive njerëz të ndryshëm të cilët dëshirojnë të marrin pjesë dhe dojnë të shohin që kapin e shtetit.